Tashmë kur pritet nisja rreshe veçill dhe frika nga përmbytjet në zonën e Shkodrës është e madhe, nga vendi fqin vjen një lajm i mirë. Malizi ka nisur punën në hapin e grykderës së lumit Buna, e cila është thuajse bllokuar. Me anë të një drage, po hiqen sasi të mëdha të rërës, e cila më pas do shpërndahet në breg të detit. Deri tani janë nxjerrë rreth 5000 metër kub rërë, ndërsa puna do vijojë deri në pastrimin e grykderës së lumit Buna. Kjo pasi për shkak të aluvioneve dhe baticës së detit, plazhi është zhdukur plotësisht, por edhe ka shkaktuar përmbytje. Nuk jemi ne të vetmi në botë që bregdeti dëmtohet nga erozioni, kushtet klimatike janë të tilla që bëjnë të domosdoshme ndërhyrjen. Faktori njëri duhet të ndikojë që të mbrojë bregun e detit. Të dhimi lumit Buna në grykderën e saj është projekt i qeverisë së Malit të Zi dhe erdhi si pasojë mbylljes së saj dhe zhdukjes së ishullit Ada. Nuk mund të lëndrohet ka me pak se 50 cm ujë, me këtë ndërhyrje rrjedha e lumit duhet përmirësohet dhe të jetë lëndrueshëm, por duhet të mirëmbahet dhe mos lejohet mbyllja e saj. Pastrimi i grykderës së lumit Buna nga pala malazeze lehtëson qarkullimin e ujit dhe shmang përmbytjet në sezonin e rreshjeve për shkak se lejohet rrjedha lumit në drejtim të detit. Lumi Buna është lumi përpashkët, Shqipëri, Malizi dhe një nga faktorët që shkakton përmbytjen në zonën Nën Shkodrës dhe në pjesën përgjat lumit në dy anët të kufirit. Edhe mospastrimi i shtratit të lumit Buna është një nga faktorët kryesor. Ky projekt kap shifrën e 800.000 euro dhe duhet të përfundojë deri në fillimin e sezonit turistik.